një fëmijë 6 vjeç fitoi rreth 11 milion dollar brenda një viti nga YouTube. Djaloshi 6 vjeçar ka fituar 11 milion dollar vitin e kaluar, thjesht duke vlerësuar lodrat në kanalin e tij jashtëzakonisht popullor të YouTube. Sipas mediave tuaja ai quhet Ryan, ndërsa vendbanimi i tij është brenda Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por nuk janë bërë publike për të mbrojtur privatësinë e tij. Ai tashmë ka fituar 10 milion abonent në kanalin e tij, që nga koha kur ai filloi me platformën 2 vjet më parë. Djali i vogël tani gjendet në vendin e 8 në renditjen e Forbes për 10 më të paguarit e YouTube këtë vit në gjithë botën.